Kuvendi i Maqedonisë miratoi me shumicë votash kërkesën e gjykatës themelore të Shkupit për heqjen e imunitetit të 6 deputetëve të VMRO-s dhe partive në koalicion. Në seancë morën pjesë 6 deputetë dhe vendimet u miratuan unanimisht. Seanca u bojkotua nga deputetët e VMRO-DPMN. 6 ligjvënës janë në mesin e 36 personave, të cilët prokuroria i ka ndaluar për rrëzim terrorist të rendit shkushtetues dhe sigurisë, lidhur me ngjarjet e 27 prillit të këtij viti. Nga ana tjetër, VMRO ka ftuar aktivistët në protestë dhe ka paralajmëruar bllokimin e rrugëve.